Sa nuk po them që mund të mos e kaloj pragën, po them që Lidhja Demokratike e Kosovës mund të bjen edhe më poshtë duke pas parasysh përçarjet të cilat i ka dhe në të njëjtën kohë tani mvaret shumë se kujt do t'i mbetet faji për shkuarjen në zgjedhje në qoftë se shkojmë. Pse duhet t'i mbes faji në këtë rast? Shembull, LDK-s, kur është ajo merr pjesë në takime, ka të drejtë të negociuarit. Lëvizja vetëvendosje na e thamë që i ka votat për krijimin e qeverisë. Dhe përpjekjet e lëvizjes vetëvendosje janë që të mos shkojmë zgjedhje, ta gjejmë një formulë ku Lidhja Demokratike e Kosovës të futet edhe në qeveri, edhe të i kenë të gjitha votat mbi 80 ose mbi 80 për zgjedhjen e presidentit. Ky është qëllimi kryesor. Sikur kishte qenë qëllimi i lëvizjes vetëvendosje që të shkohet në zgjedhje, unë mendoj që ata kishin vazhdu edhe më herët e kishin thirrë seancën konstituive, edhe e kishin kriju qeverinë e mandej, kur kish ardhur koha për president, ndoshta e kishin kërku një marrëveshje. Prandaj po them që në këtë rast lëvizja vetëvendosje është më e vendosur sa i përket krijimit të koalicionit dhe gjetjes së një personi konsensual. Nëse është e vendosur, pse nuk ja lë pozitën e presidentit? Sepse është kërkuar një person jo partijak, nuk po them jo politik, po jo partijak. Pse kjo nuk ka pasur të njëjtën vlerë edhe në vitin